Të dashur miq, përshëndetje. Mirë se erdhët në Të jetosh besimin. Sot do flas për vetmin, për boshllëkun, por edhe për bekimet e saj. Pra do t'ju tregoj kur vetmia mund të jetë epidemi boshllëku, trishtimi dhe vuajtje, dhe kur vetmia mund të jetë nga ana tjetër bekim. Tek Eksodi 23 vargu i 2, Bibla tregon: mos ndiq shumicën për të bërë të keqen. Ky varg sfidon një nga instinktet më të forta njerëzore, nevojën për të përshtatur. Bibla nuk e barazon kur shumicën me të vërtetën, përkundrazi, ajo na paralajmëron se turma e njerëzve shpesh herë lëviz në drejtim të gabuar dhe jo gjithmonë drejt. Tregohet historia e filozofit të madh grek të antikitetit, Sokratit, i cili jetoi në Athinë në zemrën e demokracisë. Ai nuk ishte i vetmuar sepse ishte i refuzuar, por sepse zgjodhi të mos gënjente veten dhe të tjerët. Ai vuri në pikpyetje moralin e turmës, hipokrizinë e pushtetit dhe bindjet e verbra të shoqërisë së tij. Ndaj kur Athina e dënoi Sokratin me vdekje, miqtë i ofruan arratisjen. Ai mund të shpëtonte jetën, por Sokrati refuzoi. Ai zgjodhi të qëndronte vetëm sepse besoi se të tradhtosh të vërtetën për të shpëtuar veten është humbja më e madhe nga çdo lloj vdekje. Sokrati piu helmin dhe vdiq i vetëm. Por historia e kujton si një njeri të lirë. Turma jetoi, por pa busull morale dhe pa liri. Dallimi thelbësor i kësaj teme është pikërisht ky. Ka dy lloje vetmie. E para, vetmia si ndjenjë, plagë e postmodernitetit. Sot shumë njerëz janë të rrethuar nga turma, rrjete sociale, zëra, klikime, pëlqime, por ndihen së brendshmi bosh. Kjo vetmi vjen nga mungesa e kuptimit dhe e së vërtetës. Ekziston dhe vetmia tjetër, vetmia si një akt besimi. Kjo është vetmia e profetëve, dishepujve, njerëzve me ndërgjegje. Është vendimi për të qëndruar drejt edhe kur të tjerët përkulen. Kjo vetmi nuk të shkatron, por të forcon. Shumica nuk ka gjithnjë të drejtë. Historia e vërteton. Turmat kanë kryqëzuar, kanë përsekutuar dhe kanë heshtur përballë së keqes. Së dyti, besimi i vërtet është shpesh kur përballë rrymës dikush qëndron. Imagjinoni një peshk i ngordhur noton gjithmonë me rrjedhën. Vetëm peshku i gjallë noton kundër saj. Kështu dhe jeta shpirtërore provohet pikërisht këtu. Së treti, qëndrimi i vetëm sot formon karakterin për ditën e vështirë të jetës. Zgjedhjet e vetmuara sot ndërtojnë shtyllat morale të së ardhmes. Dy pyetje që kam për ju sot. Në cilën situatë je duke ndjekur turmën, edhe pse ndërgjegja të flet ndryshe? Ku të thret Zoti të qëndrosh i palëkundur, edhe nëse kjo do të thotë të jesh vetëm? Pra me këto pyetje në mendje, le t'i lutemi Zotit së bashku. Zot, më jep guxim të mos mas të vërtetën me klikime, me like, me shumicën, por jetën dhe besnikërinë time ndaj teje ta vendos sigur prove. Më forco të qëndroj drejt, edhe kur rruga bëhet krejt e vetmuar. Më jep qëndrueshmërinë besimin tim. Dhe të lutem, më jep guxim që të qëndroj për të vërtetën. Zot, bekoj vëllezërit dhe motrat e mi, miq tanë që janë duke na ndjekur çdo ditë dhe çdo ditë shtohen në këto 3 minutë të qëndruarit së bashku me besimin. Në emrin e Jezusit Zotit tonë e lutemi. Amen. Të dashur miq, ky është edhe meditimi për ditën e sotme. Mezi pres t'ju takoj nesër në 3 minutëshin tonë të jetosh besimin. Miru takofshim.